Specialisti Hysen Hyseni është një nga anesteziologët që është pensionuar në ÇGUK tash e 2 vjet, por angazhimin profesional e vazhdon në institucionet e tjera private. Hyseni bashkë me 7 anesteziologë të tjerë pensionist mund të rikthehen në klinikat ku punuan, pasi Ministri i Shëndetësisë po i sheh si potencial që mund të bëjnë zgjidhje në kohën kur klinika e mjekimit intenziv po përballet me mungesë të tyre. Ata janë të gatshëm të ndihmojnë, por i kanë disa kushte. Oferta jonë prafërsisht ju tregova, pa tjetër një mbules normale materiale, që du të tjetë një satisfakcion, që danë që zhjot këtë mosh për me shku me vazhdu me punu, dhe një pozicionim normal aty në asumë i medal, me shku musil aty në për vende ku nuk në takoj neve. Drejtori i klinikës së mjekimit intenziv, Gazmend Spahiu, thot se këta profesionist janë të mirë pritur për të angazhuar. Mund të ndihmojnë nëse ata ishin angazhu në kryrjen apo në përfundimin e pacientave të cilët janë në listën e pritjes. Ata janë kolegë që kanë punu më tepër se 30 vite në anestezianë dhe mendoj që ata mund të kryjnë atë punë për shushu. Por këtë zgjidhje nuk e konsideron si më të mirën kryetarja e Komisionit Parlamentar për Shëndetësi, Fatmire Kolçaku. E para është i motivuim këta që i kemi aktualisht anesteziolog që janë aktualisht në sektor publik, ta gjejmë mënyrën të i motivuim që të qëndrojnë dhe zgjidhje tjera janë afat shkurta. Ndërkaq nga ÇGUK-ja pritet të largohen edhe disa anesteziolog që ende nuk e kanë bërë kërkesën zyrtarisht. Jo zyrtarisht, kam edhe një 3 apo 4 kolegë cilët janë të interesum. Edhe mjekët nga mërgatat të cilëve u janë lësuar procedurat për të kthyer me punë në Kosovë, kanë disa kushte, ndërsa më të gatshëm janë ata që kanë kaluar të 50-at.